Dita botërore e librit, 23 prill 2012. Libri ndriçon mendjen, mendja ndryshon botën. Libri është miku im që e dua pa fund. Të duash librin dhe të thotë të duash jetën, të duash të vërtetë. Libri është një shok i përjetshëm që të shoqëron në çdo hap të jetës. Kush librin e lexon, dihet vetes si ja shton. Duajeni librin, sepse libri është dije, informacion dhe pasqyrë e realitetit shoqëror. 23 prilli, dita botërore e librit. Libri është si vera, sa më i vjetër, aq më shumë i rritet vlera. Sa më shumë lexon, e më i pasur në mendje dhe imagjinat. Libri e bën njerin më të edukuar, më të kulturuar. Të lexuar të librave pasuron botën e brendshme shpirtërore. Ai që lexon e njeh më ndryshe botën dhe duket sikur sjell në përvojë për shumë gjëra në jetë. Ata që nuk lexojnë janë më të varfër në ide dhe monotonë në përditshmëri. Me anë të leximit pasuron një botë e përmbushur me gjithçka. Me anë të leximit marrim informacione si ta përballojmë dhe si ta kuptojmë jetën. Kur je duke lexuar, je duke kuptuar fjalët dhe duke mbajtur mend kuptimin e tyre. Sa më shumë të do lexosh, të vëresh që e kupton më qartë atë që ke lexuar. 23 prill është shpallur dita ndërkombëtare e librit me një rezolut të UNESCO-s e mbajtur më datë 15 nëntor të vitit 1995. Libri ka qenë dhe mbetet arma më e fortë për transmetimin e njohurive dhe dijeve. Daj, sot jemi këtu. Një mesazh në WhatsApp. Nxënës, ju lutëm nxitoni në platformën në Classroom. Çdo ditë detyra, sqarimet e paqartësive, mësime të reja, punë në grupe. Çdo ditë vazhdon me orarin, por në izolim nuk e kishim menduar kurrë. Po përballemi me një armik të panjohur, të padukshëm. Gjithë bota ndodhet përpara një lufte të ftohtë, nga e cila mendojmë se do dalim të fituar. Kush je ti? Nga vjen? Pse? Kufizimi duket sikur na mor jetën dhe gjallërinë e saj. Liria lëvizjes u reduktua. Hapat munguan në asfalt. Zhurmat dhe lodat e fëmijëve ranë në qetësi. Në fllatin e pranverës nuk u ngritën balonat në qiellin e kaltër. Po mungojmë në frymarrjen e kësaj stine. Bota sillet në agoni, por jeta brenda vetes buzqesh. E duam atë, ndaj po mbrohemi. Po marrim forcë për të ecur sërish. Izolimi nuk është frikë, por kujdesi për të ruajtur veten, familjen dhe botën. I dashur armik, largohu nga kjo botë që kam mjaft halle. Deri kur do të vazhdosh? Nuk duhet të ishe shfaqur në jetën tona. Nuk duhet të kishe trazuar shpirtrat tanë. Nuk duhet të kishe marrë jetë nga ne. Ne kemi lindur për të jetuar e shijuar këtë botë. Nga unë e nga Nikolaj. Shoku me besnik, kur mbetem vetëm, është libri. Të shkuash për leximi, pastaj të lexosh për mbështetjen e leximit. Vërtet, kjo të dhuron kënaqësi. Të duash librin, do thotë të duash jetën dhe të vërtetën. Të futesh mes qindra faqesh e të thithësh nektarin si beta. Të jetosh në botën e autorit, të dëgjosh zërin e tij. Kjo nuk do thotë të lexosh librin në pamjen e parë, por të bësh pjesë asaj bote në libër duke ndërruar e fantazuar. Për mua, libri është një thesar. Kur zë monel, përfaqëson një faqe. Librat janë 10 fjalësh i mbushur me dije e imagjinat. Janë qelësi i cili hap dyert në një botë në cilën humbet, nga cila është shumë e vështirë të shkëputesh. Prandaj, mendo përpara se të flasësh dhe lexo përpara se të mendosh. Libri është jeta jonë. Sa më shumë lexon, më i pasur në mendje dhe imagjinat. Libri e ndryqon mendjen e njerëzit, e njeh dhe i formon me aspektet e jetës dhe të botës. E bën njerëzit më të edukuar, më të kulturuar. Me anë të leximit pasuron një botë e përmbushur me gjithçka. Kur je duke lexuar, je duke kuptuar fjalët dhe duke mbajtur mend kuptimin e tyre. Nuk thot rastësisht se libri është miku më i mirë i njerëzit, ose nëse dikush do gënjen libri. Sot është 23 prilli, dita botërore e librit. Nga vetë fjala, libri është diçka më shumë veçanti, që të jep dije, të jep frymëzim, të jep çdo gjë që një libër mund ta ketë. Libri për mua është diçka që s'ndërrohet me asgjë. Lexoni sa më shumë libra, që të bëni dikush në jetë. Donjëherë kur lexoj, futem në botën që autori përshkruan, por jo duke e parë nga pamja jashtme, por duke u futur në botën e tij. Kam lexuar libra të dhimbshëm, të bukur,
Ama se cili kishte mesajin e ti. Ndërto, ishte edhe Zemra, libri që më pëlqeu dhe më frumëzoi më shumë, që fliste për një djalë si Enriku, që përballej çdo ditë me gjëra të reja. Librat janë miqt më të qetë dhe më të përhershëm, ata janë këshilltarët më të gjinshëm dhe më të menqur, janë mësuesit më të durueshëm. Sot është dita e librit, lexo edhe ti, sepse pa dije s'ka jetë. Përshëndetje të gjithëve, uroj të jeni mirë. Me që sot është dita ndërkombëtare e librit, kam vendosur të bëj një se të shkurtër. Një dhomë pa libër është si një trup pa shpirt. Libri është i vetmi mik dhe mësuesi mirë, që në mëson pa na qurtuar, pa na fyer, pa na lodhur dhe pa na bërë dëm. Libri e ke një shok të përjetshëm që të shoqëron në çdo hap të jetës. Libri mund ta mbash në duar si një mik të mirë, jo vetëm në mjedise familjare e institucione kulturore, por kudo, duke u udhëtuar, viziton dhe konsultohesh me të pa patur ndrojtje. Të duash librin, do të thotë të duash jetën. Të duash të vërtetën. Lexoni sa më shumë libra. Mirupafshim.